Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhat. Në programin e sotëm do të kemi një të ftuar shumë speciale, në fakt ka kohë që e presim të na vi, por ajo nuk jeton në Shqipëri dhe në fakt intervistat e saj vërtet janë të ralla. Por të mezi pritura, është një këngëtare e cila ka spikatur që në fillimet e veta, që në fillim të viteve 90, si këngëtare në sken, edhe pse ajo ishte një liceiste, atë ishte fare re, por që tërhoqi vëmendjen e të gjithëve dhe duke u ngjitur më një herë në emrat e rëndësishëm të muzikës së lehtë shqiptare. Pa diskutim, çdo këngë që këndonte në ato vite kthej në hit, binte në sy jo vetëm për nga zëri, për nga vokali i saj, por edhe për nga hiret e saj, një vajzë vërtet shumë e bukur. Ajo sot jeton në Gjermani prej disa vitesh tashmë, ka ndërtuar jetën e saj atje, familjen e saj të bukur. Her pas here vjen në Shqipëri dhe ja sot e kemi këtu, sapo ka mbritur në fakt, edhe nga aeroporti mund ta themi. Vjen në studion ton për një intervistë ekskluzive Ledina Çelo. E presim në studio. Ej, Ledin, mirë se erdhe. Sa më ka marrë malli. Sa kënaqësi që të kam këtu. Me zi të kemi pritur. Kënaqësi shumë. Ta kam thënë këtë gjë disa herë, kështu që më në fund jemi në Shqipëri, Ledina Çelo ka ardhur këtu dhe ne e kemi në studio. Të falenderoj shumë. Je në super formë, unë nuk e di. Ledina është e pabesueshme, një model e lidhur. Edhe ti u. Koha për ty ka ndaluar, e pabesueshme. Të shikosh Instagramin e Ledinës mahnitesh, mund t'ishe kur dhe aktore shumë e mirë, Ledina. Po, ja do dhe provo. Po, i ke të gjitha mundësirat, pëse jo, i përmbush të gjitha kriteret. Që nga bërë një studio mrekullueshme. Edhe kemi zbukuruar me rastin e festave. Shumë, edhe jam atmosferë. Me fatë që po e... Falenderoj shumë e dashurët, falenderoj që je sot këtu. E di që sa po ke mbritur nga aeroporti, ke ardhur në Tiranë këtë herë. Nuk e di sa gjatë do t'jetë udhimi, por që jam e sigur që në intervistën sot do t'a shijojmë edhe do t'jetë bukur edhe për teleshikuesit që po na ndjekin. Shkoj gjithë shka mirë? Ishte i lotëshëm udhimi? Shkoj mirë. Pa problem, do më thonë. Pak e lodu se jemi zgjuar, jam zgjuar shumë herët, por ja tani erdha këtu më hapën sytë. Vërmalli shumë për Shqipërinë kur janë ndejtë? Më merë mali shumë, pa tjetër, që më merë. Dhe kjo është edhe arsyeja që jam dhe sot këtu, se më merë mali, pa tjetër. Kemi shumë pyetje për të bërë në fakt, pas pak, kështu që le ta nisim me materialin e parë që kemi përgatitur, një profil i përmbledhur i Ledina Çelës, për të gjitha ta gjeneratat e ndryshme Ledinën e njohin shumë mirë, po ndoshta janë ata më të vegjël të TikTokut. Të mësoj një herë mirë se kush është Ledina Çelo, një është dhe e vetme, e shojmë. Ej, Ledina, sa këngë të bukura, kur i dëgjon ndër vite, kështu të gjitha bashkë, e emocionosh, po. Shumë të mirë, me këngë të bukura. Kujtimi i parë që vjen për Ledina Çelon është që ti ishe në lice, në rrugën e liceut me biçikletë. Do të nuk e harroj, sa kujtoj Ledinën ato vite, më kujtoj është ti në biçikletën tënde që lëvizje në për Tiranë. Një vajzë e jashtëzakonshme, një peri, si që a ke vënë emri vajzës, më duket. Periana. Po, periana, ka lidhje me fjallën peri? Peri, po. Në fakt, ka marrë emrin e gjyshes, emrin e mamit tim, që ndjes pas nuk e pa jo, edhe i vura emrin e mamit. Shumë bukur ke bërë. Po, edhe unë e kam lidhë gjithë, po, me fjallën peri. Po, këtë drejt, po, pa jo është pak kuptimi. Kuptimi. A dhe dhe kur i them, e di çdo të thot kuptimi jo, peri, mo je peri. Peri, bukur. Po ja, i ka ngjarë mami të vetë, do t'i ngjaj mami të vetë, se ti vërtet ke që një vajtë shumë e bukur dhe je akoma. Për ty në fakt, cilë është kujtimi më i parë që t'vjen nga skena, nga momentet e daljes në ekran, kur e ngjitur për herë të parë në skenë, cila kënë ka qënë? Cili vit? Për herë të parë, ka qënë viti 94, festival pranvere në fakt. Aha. Aty u vlerësova si vokali mirë, pastaj ishte me Luan Zhegun, e Doni Dashurin, unë kam filluar dhe më përpara, po ato janë festivali që nuk ishin të rëndësishme. Me Luanin, ajo më kujtohet dhe më thënë, ajo ishte dalja ime e parë, e cila që dha një pakt, edhe ke mund, do më thënë, ishte e pabesueshme, më dukte si kur isha në ndër, kur mora ato duart rokitje, dhe ajo ishte fillimi, starti i ustimit, në rrugën e këngës. Pa diskutim që të bëri me një herë të njohurë, të ngriti në një nivel tjetër, sepse kishte Luanin në krah, ishte një këngëtar i mirë njohur. Artist me përvojë. Pa diskutim. Të madhe të skenës, pa tjetër. Dhe ti që thyeje me ato lëvizet e tua, thyeje me shëndrimin statik të Luanit. Nuk ndryshoja dot. Po, po. Isha ajo që isha. Njëra prej këngëve e cila gjithashtu ka mbetur në memorien tonë, në shkënga Nesër Shkoj. Nesër Shkoj me cilën ti ke përfaqësuar Shqipërinë në Eurovision, ke fituar festivalin në Shqipëri dhe
më pas në 2005-ën. Nesër shkoi nusja që nesër largohet nga shtëpia e saj për të shkuar tek shtëpia e njeriu me cilin ka vendosur të ndajë jetën, të kaloj jetën. Si kujton këtë moment? Çfarë ishte për ty përfaqësimi i Shqipërisë në një skenë kaq të rëndësishme? Patjetër, ishte unë isha edhe era e dytë, domethënë mbas sa njezës, një këngëtare shumë mirë që përfaqësoi mirë, ishte me thënë drejtën ishte edhe një përgjegjësi e madhe, sepse të përfaqësoja edhe shtetin tim, përveç se artiste, dhe emocioni ishte i dyfisht. Pa. Ka qenë nga eksperiencat më të bukura të jetës time, si eksperiencë, domethënë me një publik të gjerë, nga kudo në botë, domethënë. Edhe e ruaj si një kujtim shumë të mirë. Sigurisht bashkëpunimi dhe me Adin, Adi Hilën edhe me Pandilaçun, solli një këngë që donte ato vitet e para, domethënë ishte ajo ideja që ne duhet të çojmë një këngë tradicionale, pak a shumë. Por që me dëshirën time do doja faktikisht shkoja me një këngë tjetër, rock stil, më europiane, më domethënë jo ajo, po ashtu ishte fillimi i Eurovisionit i këtyre pjesëmarrjeve dhe ishte ajo mania që më të bëjmë një këngë shqiptare. Unë isha shumë e re që mund të jepja edhe unë atë, domethënë isha më shumë e kufizuar të bëjmë këtë këngë dhe duhet të shkojmë me këtë. Eurovisioni ka përshtypjen që shkon me trende. Edhe ata kanë trendet e veta. Ajo ka qenë periudha kur shkonin shumë këto këngët me motive tradicionale në përgjithësi, po atëherë ishte ajo periudhë. Më herët Greqia kishte fituar, nuk e di Rusia, po me motive të tilla, motive që ndoshta ishte trendi në atë periudhë. Në atë periudhë ishte trendi, është e vërtet. Ti ke përfaqësuar deri në Shqipërinë. Edhe tjetër të gjithë artistët që kanë përfaqësuar, e them me plot vërtet, kanë shkuar vokale shumë të bukur. Edhe të gjitha zërat janë shumë bukur, vokalet bukur. Pastaj aty dihet që vlerësimet, domethënë, janë relative nga vende të ndryshme, varet se si e përcjell. E vërtetë, se si është strategjia në shtetin ku përfaqëson një artist. Është e vërtetë. Ti tashmë je e zhvendosur në Gjermani prej shumë vitesh, jeta jote tashmë është ndërtuar atje në muzikë. Nuk mund të themi që je shkëputur fare, sepse ti vjen her pas here, po janë shumë të ralla daljet e tua, apo jo? Pse? Je një super këngëtare, je sërish i takon, vazhdon të jesh në nivel të denjë për të qëndruar në skenë. Po, e vërtet. Se ka ardhur kjo të rëqe? E di, ka ardhur sepse ti e di vetë, kur rjedh bësh dhe mama, do më thënë nuk është shumë e thjeshtë, angazhime, do me thëmë, familjare, fëmijët, jeta largë, do me thëmë, unë nuk mund të thëmë bëra një sakrificë, se falenderoj Zotin që mi ka sjell ato dy fëmijë, ato janë jeta ime, por nuk ishte aq e thjeshtë që të mbaja, do me thëmë, një ekuilibër duke zgjedhur, do me thëmë, atë rrugën që unë të vazhdoja karjerën ashtu si qisha dikur, duhet bëja pa tjetër një pauzë. Por, do më thëmë mësak riskova pak në marrëdhënie dhe timen me bashkëshortin. Duke qënë se të ardhurat financiare, të mira, kuptohet, vinë nga bashkëshorti, do më thëmë unë duhet ishte dikush që do bënte një loj sakrifice për të pasur një familje... Ndatë detyrat në familje. Ndatë detyrat mësak. Po, se janë detyrat. Edhe të qëndrosh në shtëpi me fëmijët, të është një tjetër detyrë që e merë dikush nga prindrit për sipur e ka marrë nëna në këtë rast, babai ka marrë për sipur të krijojë të ardhurat financiare që shumë normale. Dhe erdhi shumë natyrshme, Rudina, nuk është se unë e vuajta shkëputjen në muzikë. Sepse duke ardhur Elisi, unë isha në moshën 30 sa vjeç, 34 dhe e doja shumë një fëmijë. Edhe nuk është se më pengoi, do më thonë mund të vazhdoja karjerën. Unë madje në moshën që ishte 2 vjeç Elisi, unë erdha në Tiranë për të bërë një dy bashkëpunime, fillova një videoklip të ri, ishte e pamundur, nuk shkëputesha dot, nuk e di pse, ajo me djalin larg. Dhe e shikoja Rudina që nuk isha Ledina si dikur, sepse jam një natyrë që në muzikë kam dëshirë të jam 100%. E shikoja që nuk isha ajo më, nuk isha atë forcën, atë dëshirën e madhe. Isha më shumë e tërhequr ke djali edhe... Ka marrë më tepër pesh familja. Mori pesh... Shumë normale. Me gjitha të, tani janë rritur,
edhe jam shumë ndihem mirë domethënë që e kam bërë atë, kam ndenjur pranë afër fëmijëve. Dhe shof që tani po bëhen më të pavarur. Po, po. Dhe asnjëherë nuk është vonë që unë të kthehem me këngë të reja, domethënë edhe ta vazhdoj karrierën aty ku e lash. Ti je në kontakt vazhdimisht me artistët, me krijuesit artistik apo jo, kompozitor, kështu që fare mirë një këngë mund ta realizosh apo jo. Domethënë nuk i ke humbur, ti je në futur. Po, po. Edhe këtë herë që kam marrë, domethënë kjo udhëtim i shkurtër që kam bërë, patjetër që jam duke bashkëpunuar. Ah, pra është për arsyen e një këngë, pra do të kemi një këngë të re nga Ledina Çelo. Bukur, ja, ky është i lajmi mirë. Është një këngë që do ta këndosh vetëm, do të jesh ndoshta në një duet. Mund të dim kompozitorin me cilin po punon, mund të themi diçka të tillë apo janë ende sekret këto? Po më mirë t'ja lëm, se jam bërë pak supersticiose, mos më thuaj. Pse? Jo. Dua, sepse më jam pak borxhlie ndaj fansave, me thënë drejtën edhe se si më duket që po të shprehem shumë, le t'ja lëm. Jam duke bërë diçka të bukur. Po, gati, të dua prapë në studio, të lutem. Do vi patjetër, patjetër. Edhe ndoshta flasim edhe më shumë edhe për këngën atëherë. Po, po. Kjo është një arsye që unë patjetër një për të ardhur ke ty të takoja, por dhe një bashkëpunim, disa bashkëpunime që po. Shumë jam duke përgatitur së shpejti. Pas kemi lajme shumë të bukura nga Ledina. Mirë, le të sjellim një kolazh me disa nga këngët, se po flasim këngët e reja, po të kujtojmë pak edhe një herë këngët e tua, disa nga këngët e tua më të bukura, këngë vërtet me një melodi që sapo e dëgjojmë, ah sa e bukur kjo. Pastaj vjen tjetra, thua për tjetrën, edhe kjo është shumë e bukur. Kështu që duhet jesh vërtet mirë kur e ndjen këtë efekt që bëjnë këngët e tua tek publiku, edhe kur dëgjon sot pas kaq shumë vitesh apo jo? Po. Le ta shohim këtë kolazh që kemi përgatitur me këngët ndër vite të Ledina Çelo. Së ndjekim. E, sa të bukura këngë të, edhe po mendoja gjatë kohës që ishim tani, ne ishim gati duke kërcyer këtu. Po. E ke menduar ndonjëherë një koncert recital? Ndoshta jo në një sallë të madhe, po në një gjë më intime të bukur, sepse ke shumë këngë të bukura, Ledina. Kam pasur në fakt edhe një ide, domethënë ofertë për të bërë koncerte, një recital, edhe kam me shumë qef. Ndoshta ke repertorin gati. Ndoshta kjo do jetë në planet e mia, domethënë të rikthimit në muzikë. Mund të bësh një gjë. Po, kam me shumë qef që të kthehem ke ai publik që më ka duar rrokitur ndër vite. Edhe vërtet do ta bëja me shumë kënaqësi një recital. Të dëgjojmë ty këndojmë, po e diti që kur ke qenë në 2004 në taksi rezervuar, pikërisht nga që ti doftohesh duke kënduar, unë jam detyruar të këndoj më herë, më ke bërë të këndoj më herë tu me pandilaçon, në mënyrë që të krijonim gati situatën që të hyje ti pastaj në skenë duke kënduar. Nuk e di sa e mban mend ti, po le ta shohim pak. Le ta shohim pak kujtim të moment. Wow. E kemi një moment shumë i bukur. Wow, Rudi, së dia. Një moment simpatik, më ka thyer pak me që jemi edhe ne në kohë, kështu festash fund viti këtë herë në studio me Pemën. Aty kemi kënduar pikërisht një nga këngët e fund vitit, një këngë e bukur. Oh, thjesht për ta kujtuar që kam kënduar me Ledina Çelo. Faleminderit. Të më rikujtove. Po. Ndërkohë Ledina ti ke provuar dhe prezantimin, ë? Meqë un po flisja për këngën time, ti ke provuar dhe prezantimin. Nuk ka qenë në kuadrin e një prezantuese profesioniste, por ke qenë në kuadrin e të ftuarve speciale, që ftoheshin gjithmonë, që është ai gjithmonë një zgjedhje që regjizorët e kanë bërë ndër vite, kur kanë një event shumë special. Ti ke pasur mundësinë të prezantosh festivalin e këngës, apo jo? Si e ke ndjerë veten në skenë si prezantuese? Në fakt, erën e kam prezantuar dy herë. Dy herë ka qenë. Dhe një herë me Adi Krastën, që kuptohet me Adin ishte tjetër gjë, dhe më thënë, pa tjetër, Adi është njëri që nuk të lë që të ndihesh, të lë që t'jesh confident. Pa, pa. Të ofron një mbështetje. Të ofron një mbështetje, pa tjetër. Të sigurt pra. Me Adin, thënë vërtetën, jam ndier shumë mirë, pa marrë se isha shumë e re atëre dhe nuk isha eksperiencë, se unë nuk isha moderatore, unë e di këtë gjë. Ti isha e këngëtare, ishe diva. Le të themi që ftoheshe në krah të një prezantuesi të mirë njohur. Gjithsesi, domethënë është shumë larg profesionit edhe asaj që unë kam lindur për të kënduar. Nuk e shoh asnjëherë veten prezantuese, thjesht ka qenë më shumë ka qenë një eksperiencë ndryshe. Një eksperiencë e re, po, një eksperiencë ndryshe. Po, fakti që kanë mbetur ende në memorien tonë tregon që ke lënë gjurmë apo jo edhe aty. Po, pavarësisht se kanë qenë eksperienca të shkurtra dhe për ty thjesht përvoja, jo profesioni. Si duhet, thjesht për
Herën e dytë pastaj ishte, ndoshta aty u nxitova, nuk duhet ta pranoja. Ti e këngëtare, Ledina Çelo, njerëzit ta adhurojnë si këngëtare, edhe ato janë përvoja që çdo kush. Unë kam provuar të këndoj që s'kam lidhje me muzikën dhe s'mund të them që jam këngëtare. Mirë, bravo, mirë. Por ja, ti mund të stonosh dhe s'ka asnjë problemi. Absolutisht provojmë diçka që s'është e jona. Është vërtet. Patjetër. Duke pasur parasysh që e dua skenën shumë dhe publikun, ndonjëherë njeriu mendon që do ja dali, por kur e shikon që e provon, është thjesht një eksperiencë. Edhe thjesht për kënaqësi për veten që ta bash mend, absolutisht. Po prapë ruaj një nga kujtimet më të bukura prezantimin me Adi Krastën. Bukur. Të eksperiencës tim. Bukur. Mirë, tani që kanë kaluar kaq shumë vite, si mendon, ti ndërkohë ke studiuar në lice për kanto apo jo? Po, e diplomuar nga pedagogje. Ti mund të ishe edhe një soprano e tani mund të shkëlqejë më shumë në këtë fushë. Vërtet? Por duke qenë se atëherë ishte fillimi dhe unë mora një rrugë në muzikën e letë dhe aty mu deshje të shkëputesha dhe të largohesha pak të aleja më njanë kanton, edhe më thënë. Por që jam shumë e sigur që aty do kisha vërtet, do kisha pasur një karirë më gjatë më saktë. Kam studuar në lice 4 vite dhe më pas vazhdova në Akademina Arteve me Susenina Mullën, e cila më tregoi atë rrugën e duhur. Operës klasike, do më thonë. Ty parë si se ke shkuar, ke ndjekur atë drejtimin që nise, le themi që në shkollë të mesme, muzikën e letë, profilin publik që kryove, artistik si një këngëtar muzikës e letë, bazat i ke pasur formuara mirë, apo jo, në universitet, për kanto, një këngëtare lirike, që mund të kishim parë duke kënduar, duke interpretuar Carmenin apo Violetën, cili do t'ishte një personaj që do doje shumë të interpretoje në skenën operistike? Duke qënë se jam soprano dramatike, gjithmonë e kam pas qef Carmen, fakt. Carmen, e vërtet. Gjithmonë ka qënë. Ka pasur dhe në disa aktivitete që kam pasur jashtë, ti në Paris, në Beirut, në Liban, kam kënduar për një publik internacionale, aty madje edhe kam kënduar këngën e Carmenit, në versionin klasik. Por që... Duke dine, në skenë, unë nuk mbaj mund të kem parë në njerë duke interpretuar muzikë lirike. Një festival recita. E pra, ja, kjo është diçka që edhe se kemi parë nga Ledina Çelo dhe mund t'ishte një surprizë e bukur për publikun. Kjo ka ardhur ndoshta edhe nga baba im, duke qenë se ka qenë tenor në ansamblin e këngëve të valleve, edhe është dhe genetike, do të thënë. Ti e ke nga babai. Jam kurioze të di fëmijët e tu, çfarë kanë trashëguar për sa i përket zërit dhe muzikës, po do të kemi një shkëputje publicitare këtu, do të rikthehemi sërish me Ledina Çelon për të mësuar më pas, sigurisht edhe më tepër për jetën e saj private. Publicitet, kthehemi shpejt.